Krejt i qetë në pamje të jashtme, Elton Metaj hyri në gjykatën e Fierit për t'u përballur me akuzën e vrasjes me bukë në gojë të ish-bashkëshortes 23 vjeçare. Por pamja i ndryshoi para togave të zeza ku raportua se shpërtheu në lot pasi pranoi vrasjen e nënës së vajzës 3 vjeçare. Ai ka deklaruar se e donte ish-bashkëshorten dhe se krimin e ka kryer nën kërcënimin e ish-vjerit të tij. E doja Sabrinën, por më ka bërë presion vjeri, më ka kërcënuar. Ai më ka thënë se do të më vras dhe armën e kisha marrë për vetëmbrojtje. Mbi të rëndojnë tre akuza, ajo e vrasjes, armbajtje pa leje dhe prishje e rendit publik. Elton Metaj vrau mbrëmjen e së premtes me bukë në gojë ish-bashkëshorten e tij Sabrina në shtëpinë e prindërve të saj, ndërsa edhe në vitin 2020 ai kishte pasur konflikte me të që e çuan për herë të parë në burg. Siç vërtetohet edhe nga dokumentet zyrtare, ekspertët mjekoligjori kishin rekomanduar gjykatës aso kohë që ai të liroj dhe të merrte trajtim psikomendor në shtëpi. Rasti nxiti debat në opinionin publik për neglizhencë nga ana e gjykatës së Fierit, ndërsa tani më edhe inspektori i lartë i drejtësisë ka nisur një hetim për vendimin e 2020-s të kësaj gjykate. 14 gra dhe vajza janë vrarë në vendin ton vetëm në 2021-shin, ndërsa shoqëria civile ka lajmëruar një protestë të mërkurën në Tiranë për vrasjen e 23 vjeçares Sabrina Benga.